që tu e ndërtu mas Qeverisu. Kur e pa të marrë me ndalë që tu, nuk u e më kanë që tu pjesë. Që pa të ndonë zërë me ndalë të njëmë. 5 vitë është protestura, për i banurve dhe sërve dhe shqita. Për pak një juve. Kanë posë maltretime dhe për fusat policisë e kshumë rrë. Edhe në fund, me kësa kemi qenë Qeverisje, e kemi pezullu, kanë orë ataj, kanë shqizu vendimin, edhe kanë në vazhdu me furë të punime. Ako se vas ne promeni, ne možemo da zaustavimo bez vaše pomoći. To narod zna. Štrpce ima veliki potencijal za razvoj turizma, ali nažalost ove male hidroelektrane koje su planirali, one su štetne za prirodnu okolinu, štetne za građane ovde i ja sam podržavao od uvek Albance i Srbe koji su ujedinjili snage da se bore protiv ovih pojedinaca koji žele da se obogate na račun građana Štrpce, ali takođe i na račun prirode ovde sa našim kandidatima, sa mojim kolegom gospodinom Rašićem, sa Cvetkom, sa Špetimom, da još jednom kažemo da nećemo odustati u našu borbu za spašavanje ove lepe opštine. Dite ne miro. Dite ne miro.